Formula si dhe vendi i prodhimit të titanozit janë sipas ministrit të shëndetësisë Ilir Beqaj, arsyeja ndryshimit të çmimit të këtij medikamenti, shqetësimi u ngrit nga deputetët demokrat. Mungesën e titanozit që ke javë që nuk gjendet në asnjë spital, me që puna të as dhjet kishuar çmimi titanozit. Ja ta themun titanozit. Dhe sot nuk ke në asnjë spital titanoz? Me që po flasim tani për ujë. Do përgjigje. E ke 10 kishuar titanoz. Do përgjigje. Dhe e ke në mungesë, nuk ka asnjë spital titanoz. Do përgjigje. Titanoz ka çdo spital. Tetanoz ka çdo spital. Tetanozi që vite nga Serbia dhe prodhoi nga një institucion i ngjashëm në institucionin tonë të higjienës, nuk e prodhon këtë gjëmë. Prodhoi me gjak kali. Nuk prodhohet më atje. Vjen nga Italia, origjinën e ka me gjak njeriu. Kryetaria e Komisionit të Shëndetësisë Albana Vokshi akuzoi Beqajin edhe për futje të barnave false në tregun shqiptar. Ti ke prishur sigurinë e ilaçeve, ti po fut ilaçe fallto në tregun farmaceutik. Do të kanë njerëzit të kanë kapur me që sot do kanë treguar edhe ilaçet pa gula, ti kanë treguar. Tregtinë e paligjshme në Shqipëri e kontrollon vetëm një institucion. Krim ekonomik. Ora News ngriti disa ditë më parë shqetësimin për mungesën e tetanozit në shërbimin e infektivit. Mungesa disa ditore u pranuan edhe nga mjekët.